Në atë mbledhje, ku kanë debatuar shumë mandatet kryesisë, jo vetëm për faktin se humbin legalitetin Partia Demokratike për shkak të vendimit të gjykatës, por për faktin e ndjekjes së një strategjie të gabuar nga leadership Partisë Demokratike, natyrisht ku përfshihem dhe unë, që nga momenti i marrjes së mandatit në fund korrikut dhe deri në ditën pra në 11 qershor. Natyrisht këtu ka pasur etapa, faza ndryshme të debatit në kryesi, ku kam qenë në studion tuaj dhe kam thënë që në kryesi ne kemi debatet, por si çdo parti politike, debatet në kryesi, unë të paktën nuk kam qenë nga ata antarët e kryesisë ose drejtues të partisë, të cilët incizojnë vetveten, çfarë thonë në kryesi dhe të nesër apo pa mbaruar mbledhje akoma ti transmetojnë në media siç ka ndodhur me kolegët më pashëm në faza të ndryshme të Partisë Demokratike.